Sepse doja të krijoja diçka më tepër. Ai vetëm qesh. Se nuk më aprovon asnjë moment, ky hyn nga ato persona që unë që s'do të rri unë me Krisin, kupton? Edhe nuk mund t'i dëgjoj këto muhabete. Jo, më unë po ngjaj me gjithë qejf. Okej. Pse për shembull s'do të shtrija me Kristin? Ky i pari, Selina e dyta, Miri i treti, Brikena e katërta, Mateo i pesti. Miri nuk do se do Kristin për vete, më. Senaldo i gjashti, do me thënë, ai i shtati, teti, ai mjeshtri, bomba, do me thënë, shumë njerëz se kuptoj, mua Kristi nuk më ka bo gjë, pse e ka me ty, unë nuk kam ça të bëj, po pra, Miri dhe Selina të jenë xheloz, se s'duan që Kristi të sillet kështu me mua që të forcohet. Se Kristi, vetëm një person është më i fortë se sa ato dy bashkë. Kupton ti? Edhe të edhe ai përdor të dy ato. Ato i kërkojnë nder njëri tjetrit me Kristin me Mirin. Unë me Kristin këtu ke burg e nxjerr jashtë, vjen Miri nga mbrapa. E atë nderin e të rrëvër. Është shumë mirë, bën çfarë den ato, unë do rri me kë dua, pse do më thot mu Selina, ki kujdes ti, se unë du të them ty që kujdes nga e di shumë mirë vetë s'ka nevojë. Se i gjë i kam thënë dhe më ka thënë, lutem e di vetë, mos fol. Kur ti më thua kështu, do presësh pastaj të njëjtën sjellje tonë.